Bar Cafe, prodhim ekskluziv i platformës Tring Digital për Shqipërinë, nisi këtë të mërkurë në Vision Plus. Pas suksesit e episodeve të para, tashmë të njohura për publikun shqiptar, regjizorët Erjon Kame dhe Sajmir Gongo kanë prodhuar 20 seri të reja. Protagonist janë aktorët më të dashur për publikun, të cilët janë të njohur me rolet e tyre në filma artistik, me metrazh të gjata apo në komedi e teatr. Është një format që i përket filmit, i përket televizionit, i përket dhe teatrit. Emrat të tillë si Sokol Angjeli, Marko Bitraku, Eli Donfino, Viktor Justi, Valbona Imami, Neritan Liçaj, Gensi Fuga, Esmeralda Kame, Rozi Prendi Kostani apo Denard Gjillari përbëjnë suksesin e garantuar. Bar Cafe është një format bashkohor, format televiziv, i cili ka, domethënë, gjen në çdo televizion, sidomos në televizionet e vendeve shqinje, gjen në Itali, gjen në Spanjë, gjen në Francë, gjen deri në Kanada në larg ta gjen. Është një format i cili sjell të përditshmen shqiptare. Siç dihet, ngjarjet zhvillohen në të njëjtën bar kafe ku personazhet përballen me njëri tjetrin dhe vendosen në situata absurde, groteske, si dhe herë në ato normale ku secili prej nesh mund ta gjej veten duke qeshur dhe nënqeshur me humorin e rafinuar.